Tani shohim se çfarë bëhet në kryeqytet, thamë edhe më herët që një pjesë e mirë e qytetarëve janë kthyer në punë, data është 3, por si është situata sot në kryeqytet, apo menaxhohet ashtu sikur se duhet, se ka patur një festë jashtëzakonshme. Ti dole në 31 apo? A, jo, me 31 kam qenë në shtëpi, ama kemi pasur shumë kënaqësi të shohim çka ndodhte në kryeqytetin tonë nëpërmjet radiotelevizionit shqiptar, ku kam parë në kohë reale e gjithë performancën, atmosferën që zhvilloheshe në kryeqytetin tonë, kështu që nëpërmjet valve të radiotelevizionit shqiptar, kështu që faleminderit shumë. Magjina e kryeqytetit masollën në shtëpi. Asa bukur. Tani do të lidhemi me kolegun Nermal Vaga, i cili është në këtë moment në një pikë kryesore të kryeqytetit tonë. Le të përshëndetemi për daljen e parë të vitit 2024. E kemi në natyrë. O, sa bukur Nermal. Mirë mëngjesi. Mirë mëngjes Nermal. Mirë mëngjes Valbona, mirë mëngjes Nermal. Gëzuar të qofsh një vit i mbarë 2024 për ju dhe për gjithë shqiptarët kudo që ndodhen. Është lidhja jonë e parë për këtë vit dhe inshallah na shkoft në mbarë. Mbarë e mirë. Tani nuk e di ti do na prezantosh më sotëri, po unë di që të pak në informacione paraprake ju do të jeni intervistë me Angela Abdi nga Drejtoria e Përgjithshme e Pastrimit dhe Gjelbërimit për të përshkruar të paktën këtë atmosferë të ditës së sotme. Nuk e di në raport me gjithë mirëmbajtjen që është bërë gjatë këtyre dy ditëve, por pse jo për të parë si është situata sot. Megjithatë, linja për ty, kështu që jepi. E dim që kanë pasur ditë të ngarkuara nga kjo drejtori, e cila drejtohet nga drejtoreshe Egla. Le të shohim se çfarë ka Angela për të na thënë në këtë moment. Duke qenë se për gjithë 31-shi ishte pushim ose ishte ditë festash, ka patur edhe shumë nga ata që e kishin ditë pune për të na shërbyer gjithë qytetarëve të kryeqytetit. Dhe siç e thatë ju, kemi këtu Angela Abin, e cila është përgjegjëse e sektorit e emergjencave. Përshëndetje. Dhe gëzuar 2024. Gëzuar gjithëve, gëzuar. Sa emergjenca keni patur këtë natën e ndryshimit të viteve? Gëzuar. Si fillim duat ju them që ndryshe nga çdo vit tjetër, si vjet ka qenë ndryshe fluksi. Më thonë nuk kemi pas shumë fluks pune, emergjencat nuk ka pas në një problematik shumë të madhe, pasi ka qenë situata në kontrol. Kemi marrë masa duke filluar nga data 30 deri me datë 1, çdo gjë ka qenë e mirë organizuar. E vetëmja problematik që ndodhë në qytet, që mund temi vijon tjetë problematik prej kosh, është fakti që koshat e vegjit të mbeturinave nga trohen me mbetjet ushqimore, që do të thotë qytetarët nga trojnë kontinuirët me kosha dhe gjithmonë ndodhën këto kosha dhe janë ankesat më të mdhaja që vinë. Kesh përdorimi i hedhjes së mbeturinave. Po sa nga rkes kishte nata ndrimit e viteve, sepse kemi vënë, për shembul në përlagje, kishte që vite shpesh makina që merte mbeturinat, për shkak se nga rkesës e shumë të dhe, po mbeturinave të shumë dhe që kishte nata ndrimit e viteve. Sa nga rkes kishte në krasim me ditët normale? Për shkak të festave, dije që normalisht fluksin mbeturinave shtohet. Kemi qënë ko reale për të marrë masa gjatë gjithë kohës, kemi raportuar, kemi qënë bashkëpunim shumë i mirë me njëri tjetrin. Dhe sa herë që raportonin kontinuerat që ishin plot, gjatë gjithë kohës vinte makina dhe ka qenë në lëvizje. Ndërkohë, punëtorët tonë të qytetit kanë qenë të shpërndarë në përlulishtë, në për rrugët kryesore, ndër pikat kyçe, siç ishte sheshi Avni Rustemi, që normalisht nuk mund ta linim pas dore, duke qenë se është një nga pikat kyçe të frekuentuara, është bulevardi i ri që është një nga shoqitorët më të mëdha dhe më të rëndësishme të Tiranës, është pedonalia dhe pedonalia ka pas fluks njerëzish, por kanë qenë gjatë gjithë kohës monitoruar nga punëtorët të qytetit, cilët janë kujdesur për pastrimin e tyre. Lulishtet, dihet që janë pikat kyçe, sepse qytetarët, pavarësisht se kanë qenë ditë festash, kanë qenë gjatë gjithë kohës prezente për lulishtet duke festuar. Po, mund të përmendim edhe sheshin Skënderbej, e cila është pika kryesore, mund të themi. Sheshi Skënderbej nuk e përmenda duke qenë se është kryesoria dhe dihet që gjatë gjithë kohës është në krye të vëmendjes tonë, është në qendër vëmendjes tonë e monitoruar me grupet tona të pastrimit. Po lagjet më problematike, le të themi, cilat mund të quajmë lagjet më problematike në kryeqytet? Lagjet problematike në kryeqytet janë lagjet që janë më të mëdha, që janë njësia numër 11. Lapraka. Në Lapraka si që kemi më problematike. Unë dhe Ermali që kemi problematike. Edhe Valbona është nga Lapraka. Unë di që kemi pasruar vetë. Janë lagjet të mëdha dhe në për... Në përgjithësi e di që ndodhë, në për lagjet ku ka shumë lulishte,
Në lagjë që ka shumë lulishte, si që është edhe Lapraka, që kemi kë lulishtën kryesore Lord Byron. Dhe Lord Byroni për Laprakën është një nga lulishtët më të frekuentuara. Kemi këndet e lojrave në rrugën Bajram Alia. Do më thënë aty në ato lagjë që ka dhe këndet e lojrash, aty ku ka lulishtë, fluksi i të bërit pisë është pak më i madhë në krahasim me zonat e tjera që janë thjesht rrugë dhe nuk kanë lulishte. Mirë, Angela. Që kemi dhe e njësi numër 7. Do kujdesem personalisht për pastërtinë e njësisë 11, bashkë me Ermal Vaz. Nëse kërkoni stafi, kemi gati të dy, dhe kolegen dhe kolegun të rrenë. Tani, një pyetje në... Jo, diçka duhet, pak bashkëpunim nga gjithë qytetarët për ta mbajtur Tiranën pastër. Dole në këtë pikë, të desha të pyesja si për mbytyje të intervistës, nuk e di nëse sensibilizimi ose ndërgjegjësimi nga ana e qytetarëve është në mënyrë maksimale vëreni problematik në këtë aspekt? Me thënë të drejtën, këtu do thoja që jemi pak dobët në ndërgjegjësimin e qytetarëve. Nuk e di është ky kompleks i ndoshta i hedhjes të mbeturinave nëpër kontinier dhe gjen një cep rruge ose në pallat se pa pallati, vendin e parë ku ta gjejnë përshtatshëm për ta lënë e lën fshehurazi. Por kjo krijon ndotje të qytetit. Dhe ndotja nuk është se prek vetëm punëtorët të qytetit, cilët janë çdo ditë duke pastruar. Ndotja na prek gjithë. Nëse unë lë një qese diku, pastaj kalon ti dhe e shef këtë qese, e lë dhe ti, e lë dhe tjetri, kjo krijon problem për qytetin. Nëse do kishim një ndërgjegjësim dhe një bashkëpunim, më besoni që Tirana do ishte shumë herë më e pastër. Sa e vërtetë është, Angela, do nim të dinim cili është orari që zgjoheni që pastroni Tiranën tonë të bukur. Po përpiqen që të ndajnë dhe mbeturinat sipas sektorit që ato kanë. Është shumë e vërtetë që fëmijët janë më të ndërgjegjësuar, sepse i shoh domethënë që janë fëmijët sot ata që edukojnë prindrit. Është pak absurde në të shprehur, por po, është e vërtet. Ndoshta ndikon kopshti, shkolla, edukata që marrin aty, se me kalimin e viteve të bëhemi ndoshta më në fregist, i harrojmë këto rregullat kryesore që janë për mirëmbajtjen e qytetit, dhe më pas... Më ka ndodhur personalisht shpesh të shoh fëmijë që i thonë prindërve mos e hidh këtë këtu, apo ta hedhim këtë kartonat, apo kanaçet tek ajo që... Është shumë e vërtet. Është domethënë fenomeni i hazër, pse edhe jo keni vënë re. Po, po, shumë e vërtet. Sa e vështirë është ta mbash pastër. Faleminderit për të lidhje direkte, Ermal. E vështirë. Do themi që ka një mirë organizim. Nuk e di nëse na dëgjon Ermal. Po, okay, ne ju falenderojmë shumë për gjithë informacionin dhe ju urojmë ditë të mbarë. Ishim me Angela Abdi. Angela, faleminderit. Faleminderit Angela.